72-50. Opa, hai. Bine, facem un ghiș pe vitele, dar... Ia, cam știu. Nu-i bazana, mă, baba. Eu la vreau să-mi iau alea, ajută. Pra në munges të përfasuzet zyres kryeministit, prezentoj për shqyrtim në shqyrtimin e parë për rikliqin për dhenë në shfrytëzim të këmbimin e pronës së paloqme të komunës. Pra në fakt në munges të ministrit të pushtetit lokal, Lisa Sorpska Jusi që dini në një pozicion, ka ngri pozicionet e veta, mirë po ata dalin zyre, po nuk vinë mi prezentu për rikliqet e veta. Andaj, mendoj që është në interes të komunave, të kuvendeve komunale dhe të qeverisë e Republikës e Kosovës, që këtë projekt ligj miratohet në parim dhe pastaj në lexim dytë të vazhdoj me komentet e juaj që t'i keni që t'i inkorporojmë. Faleminderit. Jemi në pikën e 17. Shqyrtimi i parë i projekt ligjit numër 06-065 për shqyrtimin dhe vërtetimin e pasurisë së pajustifikueshme. Komisioni Funksional për Legjislacion, Mandate, Imunitete dhe Rregullorin e Kuvendit e ka shqyrtuar projekt ligjin dhe kuvendit i ka rekomanduar mos miratimin e tij. Mos miratimin e tij. Kush dëshiron fjalën? Hajdar Beçaj. Vetëm pak, t'lutëm. T'lutëm, ja, kjo nuk mund trajtohet, mund gëmë përfaqësu si i propozusim, pak, si e ka propozu. Kështu që do t'alëm për momentin kur shtyhet. Pika 17 shtyhet.